Ndërkohë një shqetësim shumë i lartë që e ndëgjojmë po ashtu e po besoj ju prej pacientëve është që këta persona të cilët janë të prekur, qoftë me tip 1, qoftë me tip 2, gjithmonë e kanë atë frikën, inshallah nuk smuna se skuqej me hin operacion, nuk guxoj me bëj intervenim, a më shpjegon pak këto pse duhet me paska shumë frikë? Nuk preferohet me nivel të lartë të kryen intervenimet, po të sheqerit të kryen intervenimet kirurgjikale. Mirë po duhet me qenë, edhe diabetikët mund të operohen, mirë po nivelli glikemis duhet të qenë maj ullët, duhet me qenë maj ullët, pra ndaj ata hospitalizohen, edhe duhet me undërprej, po ashtu të është terapia gati maj shpeshta që është dhe është qajo first line terapia, është metformina, zakonisht ndërprejet 24 orë ose 28 orë para operacionit, kështu që kur ndërprejet edhe terapia, mundet glikemia të jetë maj lartë, mirë po, natë raste intervenohet me insulin. Zakonisht me insulin me veprim të shpejtë, deri sa të kryet operacioni, kur është ndër 10 niveli i sheqerit, lejohet të bëhet intervenimi kirurgjikal, ndërsa pastaj deri sa të rehabilitohet pacienti, prapë vazhdohet me terapinë që e ka pas para operacion. Një zgjidhje gjendet edhe për raste urgjente, po besoj, që nuk kanë mundësi me hospitalizuar. Po, se është insulina me veprim të shpejtë, e cila e ul nivelin e sheqerit edhe normal. Kur është të shumë në rrezik, atër intervenohet me shpejtësi. Po, cika këto, sepse me të vërtetë e ndjenë shumë të frikshme këtë pjesë, edhe ka zgjidhje gjithmonë, normalisht nëse menaxhohet edhe kumtohet se shpesh edhe pacientet harrojnë me e thonë tek mjeku.